Majoranca është e vendosur të votojë këtë muaj projekt ligjin për legalizimin e kanabisit për qëllime mjekësore. Kryetari i grupit parlamentar socialist Oland Balla deklaroi se në seancën e fundit para pushimeve, në 20 korrik, parlamenti do të votojë draftin, i cili kërkon vetëm 71 vota për të miratuar. Unë besoj që brenda kuvendit Shqipërisë ka një majorancë për 84 vota për të kaluar një paketë të tillë. Pra, ashtu si kur kemi bërë me konsensus, ligjin për dekriminalizimin, unë mendoj që ka një konsensus për te, ma dje 94 votave, për të bërë gjithçka duhet që personat e lidhur me organet represive, dhe në rastin fjalë me sigurimin e shtetit, tani nuk mund të jenë kryetar partije. Nga në tjetër, majoranca është e vendosur të kaloj këtë muaj edhe paketën e ligjeve që nxjerr jashtë politikës bashkëpunëtorët e ish sigurimit të shtetit. Tani pyetja që shtrohet është, a është dakord opinioni publik shqiptar që persona të caktuar të cilët kanë qenë pjesë organeve represive të diktaturës të vazhdojnë si zvaranik të riciklohen dhe madje të arrijnë deri në majat më të larta të shtetit shqiptar? Personi që u that ka arritur të jetë presidenti i Republikës. Por socialistët kanë lënë jashtë agjendës parlamentare draftin e propozuar nga demokratët e drejtuar nga Sali Berisha, të cilët kërkojnë lustracion të plot, duke synuar që jashtë politikës dhe administratës të dalin jo vetëm bashkëpunëtorët e ish-sigurimit të shtetit, por gjyqtarët, prokurorët dhe të gjithë drejtuesit e lartë të diktaturës komuniste. Këta duhet bëjnë gjaun e shtrigave. Sepse këta nuk pranojnë ligjin e lustracionit, ligji i cili është i plot gjithë përfshirës, por këta duan të vendosin amandamente vetëm në kodin zgjedhor apo në ligjin e dekriminalizimit, të cilat janë dy ligje krejtësisht të ndryshme. Debati për nxjerrjen jashtë parlamentit të bashkëpunëtorëve të ish-sigurimit të shtetit nisi një vit më parë, kur autoriteti i dosjeve i dërgoi një letër kuvendit ku shpjegonte se ish-presidenti i Republikës Ilir Meta rezultonte bashkëpunëtori i ish-sigurimit të shtetit. Socialistët propozuan aso kohë disa ndryshime, që ndalojnë bashkëpunëtorët e ish-sigurimit të shtetit të zgjidhen deputet apo të drejtojnë parti politike. Ndërkohë, nga ana tjetër, Sali Berisha propozoi një ligj të plot lustracioni, e një draft të ngjashëm propozoi edhe Enkelejt Alibeaj në emër të grupit të deputetëve që mbajnë logon e Partisë Demokratike.